Që këtu në vela, këtu në prola të iriqit, be. Kjo nuk ko që tu s'ko as logik, as analiz, as debat, as fakt, që kjo fake news juve jeni ndikimin rus totalisht, sepse fake newsin pe këtheni pe boni news, pe boni lajmë, mashtrimin. Mezi, po vjen shumë keq, vetëm pak, po vjen shumë keq se je kogja moti në sken, edhe po vjen shumë keq, sepse hezitove ta thuash burimin. Jo vetë ashtu më shtim më marr më shumë kohë. Jo se ne këtu po luajmë në debatet ose po luajmë në kamare ka dërguar dikush. Po ja ka shumë dikush dej hajvan. Jo jo, po jo me këtë. Me timion me shisan artist. Kjo është publikuar nëpër mediat e Tiranës. Që është kjo? Kjo kam qenë në mediat e Tiranës shumë bi, ha? Jo jo. Shumë kredibilë. Nëse po 2-3 javë më tepër se Ne jemi motin sken, jemi motin sken për ta vendosur se mund ta vendosim lajthitje një opinion. Ne skenojmë me lajthitje. Ne shikuar që është kaç bezdeg i politikos që thot politiko është emision objektiv, po, që nuk merr an, që i ka gjithë parat dhe e verifikon lajmin. Ne nxjerrim një send për cilin nuk ka verifikim. Po ti e din që jam i kanë ku ka verifikim. E ka thirrur Vlaja, na cilje ka thirrur Vuçiçi dhe po sa që të rish. Me anë 24 orë. Edhe pak. Në që ki je bashk për gjegjes kushtrim edhe ti? Jo, unë jam bashk për... Unë jam... Dhe për që ta jam bashk për gjegjes? Për verifikimin e lajmë. Jo, kështë mundet me për gjegjes për rana të huja? Po, vish nuk... Për së është rrejnë ajo, tani ajo doli me burim nga është. Kanë ka doli. E cire mund të nga kalzoj burimin. Ka zilë i burimin ajo. Kështë është në qëllëmisht me kalzuhës. Oshë një ilustrim... Jo, jo. Po, është një ilustrim në cilin e kam përdorur. Çishë vetë provokon të shufaj nose. Po, më herët kam, a do të përdor më herët për qëllime të caktuara siç po përdoret tash.